Dikur që e historia e Shqipëris ndërsa sot është e Shqiptarve. Rishikimi i historis do të shtrihet në gjdo vend ku ka pasur Shqiptar. Këtë hera jo do tjetë mështetur në dokumente arkivor dhe bibliografi. Janë kryer shumë ekspeditë arkivore që kanë sil një lënd të re, material të ri, për gjitha epokat, të cila duhet të reflektohen, pa dushim, sielin fakte të reja, sielin edhe do të thosha edhe edhe ndonjë përmbysje të vogël. Por historianin Pëllum Xhufi, ky ndryshim është i nevojshëm për shkak të zbulimeve të reja. Xhufi madje thotë se mund të ketë edhe përmbysje të historisë në disa periudha. Do të ketë një një ndjekje të shqiptarëve kudo ku janë, edhe në territoret jashtë Shqipërisë politike të sotme, do të ndikjen edhe në periudën, po themi, mas vitit 1913, fatet e tyre problemet e tyre, halet e tyre, luftrat e tyre. Nevoja e bashkëpunimeve me institucionet të tjera është e nevojshme për shkak të arkivave dhe dokumentave që ata disponojnë. Profesor Bernard Zota nga Institutit Akademisë Ushtarake tregonë rëndësine për fëshirje së historisë së ushtrisë shqiptare. Kudo ne jemi munduar që të pasyrojmë të tëra betejat të tëra luftrat, po dhe tër udhej si drejtusit e saj, që nga ka që nga drejtus qetash, që me qëllim që të marrin dimesunit dhe dura në lidhje me metodat, me format dhe me parimet e artit ushtarak popullor shqiptar. Këtë të ejnëte, Akademia e Shkencave dhe Instituti Historisë Ushtarake të Shqipëris firmosën një marveshje bashkëpunimi në kuadrë të projekteve madhore që veç historisë të shqiptarve, përfshin edhe enciklopedin shqiptare dhe fjalorin e madhë të gjuhës shqipe.